Për shëndetit e dashë miqë mirë se vini në sekrete vipash do të ndalemi sot ashë më si gjdo ditë në këtë rubrik për të folur pak për lajmet të cilat kanë bërë më te për buj në rrete sociale, kanë marrë vëmëndin tuaj dhe komentet e shumëta. E nisi me Jacqueline Lakatarin e cila ka që nëftuar në një podcast për balë alketa vejsiut e ka rëfyër se ajo ka traftuar, por edhe e kanë traftuar. Me njëherë në rjetë ka patur komentet e shumëta. E ndjekim se qfar ka ndodhur. Ishtë opinionisti e Big Brother Vipol B12, Jacqueline Legatari, e teksa ishte eftuar në një podcast, ka tërguar më shumë edhe për jetër saj personale, e pjetur nga alketa vejsiu se ka trastuar ndë njëherë, Jacqueline u shprepo, pasi si pas saj, njëri në përjutat të ndryshme të jetës e ti, ka probleme në qipë dhe nuk i zilato me partnerin, po zhjetin e gjem jash lidhjes edhe më kanë trahtuar edhe kam trahtuar. Unë nuk besoj tek ajo fjalia që një herë trashtar gjithmonë trashtar. Unë mendoj që njeriu në periudha të ndryshme të jetës së tij bën zgjedhje të ndryshme dhe mendoj që trashtia nuk është domosdoshmëri një arsye apo një qëllim për të dëmtuar tjetrin, është një mungesë që ne kemi dhe është një problem që ne kemi ndoshta me veten ton. dhe këtë problem, nuk e zgjidhim në çift, apo me partnerin, apo dhe me veten ton. Pra gjejmë zgjidhjen jashtë, tha Njëndër personajët më të spikatur në shtëpina e Big Brother VIP Shqipria është pat diskutim gazi i cilit a shmë duket se ka ndruar kraun e miqësis nga juli ka kaluar tek Romeo. A i ka folur në fakt dhe për një qështi si që shtrathia. Me njerë në rjetë ka patur komentet të shumëta, disa pro, disa kunder, e ndjekim se qfar ka ndodhur. Gazmin Dukaçi është një nga personazhet më të përfolura të këtij edicioni të Big Brother VIP Albania, teksa debatet janë shumë të komentuara. Por në një intervistë dhënë në podcastin Albania YouTubers, para se të bëhej pjesë e Big Brother VIP Albania, ai ka bërë një deklaratë që shkakton debate. Për Gazin meshkujt nuk trashëgojnë edhe nëse ata bëjnë marrëdhënie seksuale. Ai e quan flirt, ndërkohë Gazi është një nga lojtarët që këtë sezon ka shkaktuar shumë zhurm, veçanërisht për debatet me aktorin e njohur Julian Deda, me të cilën në fillim të, të, të spektaklit ka pasur një misi të ngushtë si duke të gazi ka kryuar një alans me Romeon, një tjetër kundër shtarë jurit, por se si do të vazhdoj raporti i tyre mbetë të shjetë në vazhdim. Eriola, njëndër personajet vajza më uh, lethemi aktive brënda shtëpis, ka zgjedhur të flasë për jetën e saj, ma adje dhe për mungesën që ka për babajnë e saj. Dhe këtë uh, lethemi rëfim të jetës e saj e ka bërë me Silvin, me banorin më të ri të shtëpisë uh, më të famshme në Shqipëri, Big Brother Vip 3. Endjekim. Eriola dhe Silvi kanë biseduar së bashku rreth familjes së tyre, duke treguar detaje nga jetë e tyre private. Moderatoria ka treguar më shumë rreth ndjesive të së dhe mungesës së babait. U ndodhi shumë qartë situata njëra pas tjetrës. Ka nevojë njerëz të ketë konfirmim ose të takojë familjarët. Muaj her pas herë më kujtohet dhe babi, që unë nuk e kam. Aty pas sa e pregem se nëse mami vjen me të një ditë, janë sa njerëz që u shpreh Eriola duke mos e vazhduar më të rrëfimin e saj, teksa Silvia pyeti se ku jeton mami. Moderatòria u përgjigj, "Ktu jeton, por unë jetoj vetëm." Një tjetër histori e vështire trisht që ka marrë zëmrën e publikut, sidomos në rjetet sociale, ka qënë edhe historia e Rocit. Ka patur një, një, një histori të gjatë familjare, ku shpesher është gjendur për balë vështirësive të shumëta, të së mundjes në nësësaj e cila ka qënë në koma për një kohë shumë të gjatë, por edhe të humbjes së babajt e ndjekim. Konkurenti e Big Brother VIP Albania ja Enrique Rochi gjatë një bisede me Julin ka rrëfyer historinë e trishtë të jetës së saj, me sakrifica që ka kaluar për të emigruar në shtetin italian. Modelja tregoi se familja e saj ka qenë gjithmonë ndarë për shkak të emigrimit, sepse i jati ishte në Itali, dhe ajo së bashku me nënën dhe motrën në Shqipëri. Rike tha se sapo ajo dhe nëna e saj kanë mbritur në Itali. Babai i saj është rikthyer në Shqipëri, pasi ishte shumë i semur dhe në moshën 52 vjeçare. Ai ndërë nga një problem që kishte me mushkërit, ndërsa ajo më sipas një aksidenti ka qendruar në koma për 6 muaj. Babaj me ka vdikur 52 vjeç nga mushkërit, sepse pinte nga tre paketa në ditë, se kam pasur kur familjen të bashkuar, a ishte atje, në këtu, pas ikim në atje dhe babaj u këthuja në Shqipëri, ikëm pra bashkë dhe babaj t'in të dhëtën fatkesit të tjera. Sa tu shkollonim, dëshironin të këtheshim në Shqipëri, e por babaj në të rëjet, atere u mbëtëshim e gomone, në të gomonja që kemi qënë, e kanë kapur një fëmi që po qante, dhe kanë hedhër në ujë. mami im në vitën 2000 ka pësruar një aksident të rënd, dhe ka qëndruar 6 muaj në koma, nuk i kanë pasur as dy prinderit bashk, jeta nuk në kalën as njëherë bashk, të regojë Julian Deda duket se ka nga të smuar së te për milet themi fationin, por edhe riken, ndoshtë ta ka nuhatur se mes tyre mund të ketë një mardënje. Rjeti ka gëluar dhe ka aluduar se fationi ka ndjenja për riken. Ndjekim. Rike Roçi dhe Fatyn Kuçari kanë një marrëdhënie të mirë me sie me njëri tjetrin në Big Brother Vip Albania. Teksa po bisedonte me Julin, ky i fundit e ngacmoi modelin në lidhje me konkurentin, po të pret tjetri tha aktori, ndërsa Rike u shpresë nuk e ka vënë re që Fatyni ka përqim për të, deri në momentin që Vesa dhe Ariola ja kanë thënë, megjithse Juli është i bindur se Rike dhe Fatyni mund të jenë çifti radhës në Big Brother Vip Albania. Modeli u shpresë me syre ka thënë shoqëri dhe asgjë më shumë. Mi që dashur, kjo është ajo që kishim përgatitur për sot në lidhje me rubrikën Sekrete Vipash, unë i lëtakimin e radhës nësër, dhe rater, miru të